paktën kjo nuk ju me dorë. Halla jote. Si kam prek me dorë fëmijët e. Bravo, kjo është një shumë pozitive, duhet me marr këtë seriozisht ta them. Ka me dorë apo me shpirt apo me fat. Ka kamera këtu, ne bëmë mos jetë. Ja, ja, ja. Ka kamera, kam prekur kur me dorë shtëpi. Por, ku kom? Valentin, mos më shkel. Je shembulli, domethën se duhet është, domethën për mendimin tim, kja dhënë një shembull edhe jashtë që gjithmonë duhet me ndjek zemrën, edhe me ndjek menjen dhe mos më lënë njerëj me ndryhim punë tuaja. Ngjova Valentinën sot, merrem sim për herë tjera. Megjithëse më fal, se nuk më marr për kështu, po sa të thosh edhe atë më pran. Se dole pak kundërshtim me veten, se pak para the kam hyrë Elizabetën. Edhe dalë edhe sonda jam burgnesh në fjalën që fol. A kam thënë që nuk jam për çmim dhe nuk po luftoj, nuk po luaj. Ka marr thjesht po bëj show. Dakor. Dal që sonda nëse nuk jam për atë aty. Jam dakord, nuk e vjen. Sepse fjalë ke si vetë. Por kur den kundërshtim me veten tone, jo, nuk të beson. A di pse po thon? Okej, më thuaj. Sepse the pak para dhe më sa më the kur the ka thënë Maria emrin tim. Jo, mërzita, normal. Nëse nuk je për finale, mos mërzit kur të mërzit. Unë nuk më kanë hequr nga sfida. Okej, Fatmir, unë nuk më kanë hequr nga sfida. Se më tha nuk lejohet që ti, unë kam kërku dorëheqje. Të ri këtu, thjesht as arsye, çmimi as i gjë. Të jem afër Elizabetës dhe këto banorë që më gjuhen vetë, e di pse du. Më shumë mos më gjuheni se më gjuhen vetëm Valentina. Ky sa erdhi ta kam luftën me Valentinën. Unë nuk e di pse kanë luftën. E kemi pas një banorë në sezon 3, Vlorën, që kur ka hinë shtëpi, e të ishim aktivizohë për lojë, si gjithve që folim dhe në kuqe, pak ma gjallë, ma... Të kjo unë e sëtë me dalë se kom problem. Unë e knatësin të eme jem të bo, kumë si përvoj, nuk e marrë dhe asë për finale, asë për në këtu shmim, asë këgjo. Kër ka ardhë një ave në fundit, mundësia për më nëjtë finale, ketë të dekë më shku në finale. Me kjo gjë e bukur, nuk është si përqenje një kjo gjë. Gjithë se si dojke, thamë vjerë. Ka ndryshua pse? Jo, më po, që unë e qëta është ta më usmanin. Aha. Po kur dhje puna se gara është. Arru, nuk po e thema të e, në si është ajo. Ma një dhja gojë kërë i afsiju shumë veshanë, se pa rrgjëdhim si temë. Afsia e pa pa me mi këthy banuar kundra, është seriozi. E ka bo herën e parë, e bo në dhe herën e dytë. Bolle jam mundohën mi këthy gjithë kundra, kam këthy disa, dhe më thamë, po më kam dështu në gjithë në ben. Kam o alone, kam po kundra Valentines, gjithë i këthejo, që që shëf kundra sa. Po që aty është aftësia një banorë, për me t'i bo kundra, këtë shpijin është të shka që... Se këm po shumë herë të diskutu puna në minim, of që shkojnë e kur janë njëse që shkojnë. Qa mërzit sa medi? Sa medi i mërzit? Ajë që fulme. Fulme. Fatmiri, të fash. Dëgjoni, mësmukon Valentina, ju gëgja flenin gjumë do. Pa të keshën e tonë tjerve, gjithë, e kokën një përqindje pak matë modhe. O është aftësia që tha për me këthy gjithë kunder, po ndryshimi për herës parë dhe herës dytë është që në herën e parë kjo ka luftu me këtë botën, edhe me produksione, me publike, me këtë. Tash mu nuk luftën, kjo vish me ju banur të luftën. Po. Sa ku më vrejton? Po, vetëm të. Ama o babë, atyre. As njerë që ta gjende banorë, ja ku jam këtu, as njerë nuk më kanë marë për thyrje regullash, as njerë s'kam dalë bëgjiro. E ku e qëndron e keqe?